Mirëmbrama Tetova, mirëmbrama Pollogu, mirëmbrama Shqiptar. Ju e dini para një kohe dikush pjeti këtu në shesha ka Bilal, a ka Ali, a ka Bëdi këtu? Sonte është nata më e bukur sepse e fituam gjithë Pollogun, e fituam gjithë Maqedoninë. Bëdia kërkoi referendum, e fitoi. Atëherë, në Tetov kemi fitu me diferencë mbi 4.000 vota. Në zonën 6 i kemi fitu gjithë komunat, përveç Gostivarit, ativa kemi lënë saqe për gjunak shohu. Dhe në Maqedoni, nivel nacional, me komuna jemi 11 me 3 komuna. Me këshillat komunal kemi fituar në gjithë komunat. Sot jemi këtu bashkë me kryetarin arshëm të Zhelinës, Blerim Sejdiu. Kryetarin arshëm të Bogovinës, sakto. Fetiu, Fetja Bazi. Kryetarin arshëm të Tearcës, Dauti. Dhe kryetarin arshëm Bërbenicës, Edini. Gjivo. Atëherë edhe njëherë falemderit gjithë qytetarëve të Maqedonisë për këtë votë që e dhanë, për të përzgjedhur kryetarët e tyre, kryetarët e komunave të cilët do t'ju udhëheqen për 4 vite të ardhshme. Ne dolëm në këto zgjedhje me kandidatët më të mirë dhe me programën më të mirë që e patëm ne konkursit. Falemderit. Atëherë, ne dole me kandidatët më të mirë që kishim nga Likova deri në Strug, dole me programën më të mirë, dole me program që ofronte zgjidhje për problemet e qytetarëve, oponentët tanë në pamundësi dhe duke mos pasur program, duke mos pasur kandidat, dolen me idenë e referendumit. Le që nuk morën asnjë komunë, por ata dështuan edhe për listat për këshill. Prandaj, ne sot jemi këtu që garantojmë qytetarëve të gjithë komunave të cilët i kemi fituar dhe cilët kemi shkuar në balotazh, që edhe më tutje ne do të jemi këtu për t'i zgjidhur hallet e tyre, për t'i zgjidhur problemet e tyre, dhe sigurisht tash në palën tjetër duhet të mendojnë a do të kërkojnë zgjedhjet parakohshme ose jo. Prandaj, nga nesër ne vazhdojmë me punë në komunën e Tetovës, nga nesër do të vazhdojnë me punë edhe në komunat tjera nga Tearca, Bogovina dhe gjithë komunat tjera, Zhelina që i kemi fituar, dhe sigurisht që tani më Pollogun, tani më gjithë komunat të cilat kanë kandidat të Blenit i pret një ardhmë e ndryshme. Falemderit dhe shifemi në fitoret e radhës. Mirëmbrëma Tetova, mirëmbrëma Zhelina, mirëmbrëma Tearca, mirëmbrëma Bogovina, mirëmbrëma Bërbenica, mirëmbrëma Pollogu, mirëmbrëma Shqiptaria. Prej kryetari e përmendi, prej nesër e tutje,
ju siguroj se BDI nuk do të kërkoj më zgjedhje parakoshme. Ta dini, t'jeni sigur. Të dashur qytetar, falënderit nga zemra, ju që jeni sonte prezent këtu, falënderit nga zemra dhe mërgatës që e kemi të flakt, forumin e gruas, forumin rinor, ju kumtojmë lajmin se jo vetëm në Pollok, ashtu se që përmendi edhe më para kryetari, edhe në Çajir, edhe në gjithë komuna shqiptare, ne jemi fitues tyre zgjedhjeve, fitues absolut. Falënderit nga zemra gjithve, falënderit edhe njerë, Zhelina ime, që ju kam sonte prezent këtu, ju përshëndes nga zemra, nga thellësia e zemrës, falënderit për këtë fitore historike. Falënderit. Mirëmbrëma të nderuar banor të Pollogut, pa mos e veçuar asnjërin komunë, pasi që në të gjitha komunët na përfitojmë bindshëm. Unë sonte do t'ju falenderoj nga zemra gjithë banorët e Pollogut, në veçanti komunën time, komunën e Të Arcës, ku pas 22 vitesh ju kthehet qytetarëve, Zhelina, Bugovina, Bervenica dhe gjithë niveli republikan. Mos të haroj rinin në asnjë moment energjin pozitive që na keni dhënë këto zgjedhje, por në veçanti kam një përshëndetje jo vetëm nga zemra, por edhe nga shpirti, për mërgatën e cila zbriti në ditën e votimeve dhe e bëri ndryshimin historik në Maqedoninë e Veriut. Unë ju falenderoj dhe gjithmonë ju ftoj që kështu të jemi të bashkuar, një zë mu ashtu se kemi pasur fushatën dhe të jemi sa më pozitiv, ju e dhatë besimin tuaj, nga dita e nesërme në takon neve të tregojmë vetë vetën ati ku do të qeverisim ne. Ju falenderit dhe shifim e rezultatët të radhë. Mirëmbrëma Pollogu, mirëmbrëma të dashur qytetarë. Faleminderit nga secili që na keni mbështetur, që na keni përkrahur. Faleminderit që treguat durimi për këtë periudhë që nuk ndaloi mbështetja juaj nga secili. Faleminderimi i veçantë shkon për brezin e ri. Shpresoj dhe ju garantoj se ne nuk do ju zhgënjejmë. Ne do e kthejmë imazhin Pollogu. Pollogu do reflektojnë në ditët e ardhshme. Shpresoj që ju nuk do ngeli të zhgënjyer. Faleminderit secili nga një. Faleminderit. Të nderuar banor të Pollogut, kjo fitore është më se merituar, sepse liderët e Vlenit nuk zgjodhen kandidatët nga dëshirat e veta, por e pyetën popullin kush janë kandidatë më mirë nëpërmjet anketimeve. Dhe njeriu dhe liderët e Vlenit, atë që e bën pyetjen dhe populli nuk ka bën. Populli i tha për këtë kandidat duhet jenë lider dhe ja dhan votë këtyre kandidatëve. Prandaj, falenderim të përzemër për të gjithë organizatorët. Ju falenderoj diasporën, veçanërisht për komunën e Bervenicës, për të cilën as nuk mbahet komuna e as nuk fitohet. Na prifte mbara, rof populli shqiptar, rof të gjithë. Falenderit. Ta dini prej sonte zullumit i garat fajkën. Të nderuar aktivist të Vlenit,
nga Likova deri në Strug. Lejoni se cilin të përshëndes një nga një. Ju keni qenë ushtria e pafishme e fitores së madhe të 19 tetorit, që ne kemi bërë një fitore plebiscitare spektakulare nga Araqina, nga Qairi, nga Saraj, në Tetov, në Zhelin, në Tears, në Bogovin, në Berbenis, shumë shpejt edhe në Vrapqisht. Vazhdojmë me Dibron, Dollnenin, Strugën dhe ne po dominojmë gjithandej. Urime të gjithve. Tu para vetës i kemi veç 6 krijetarë. Ta dini se ju jeni më meritorët për këtë fitore. Nuk ka kush që e mposht vullnetin e popullit. Nuk ka kush që e thien këtë vullnet dhe ne i premtuam në tubimin e fundit Aliut se do ta çojmë pension, edhe mbajtëm fjalën, bile edhe pensionin ja kemi rrit për 5.000 denar më shumë. Edhe njëherë i kërkoj ashtu si që zotuan, të tret në Pako, edhe Aliu, edhe Arbeni, edhe Zjadini, bëhen bura edhe nga nesër ta dorëzojnë dorëheqën. Populli kërkuan që populli të dalë në referendum dhe shqiptarët u përgjigjen me një zë. Dolën në referendum, i adhën mbështetjen Vlenit dhe dënuan shpifjen, trillimin, mbashtrimin dhe tani ta mbajnë fjalën të gjithë në Pako nesër dorë për dore të japën dorëheqje dhe të shkojnë pension. Ju falenderit. Natën e mirë.